Përshëndetje të dashur miq dritare televizionit, kthehemi me intervistën e ditës me mua Ermal Peçin për të patur një diskutim fak mbi zhvillimin dhe ngjarjet kryesore, por gjithashtu për të fokusuar se çfarë solli vizita e Ramës në Itali. Jo vetëm çfarë solli dhe jo për të analizuar që çfarë qëllimi është pati në anën politike, po se si u ndjen shqiptarët e diasporës apo shqiptarët që jetojnë në Itali me vizitën e kryeministit Rama. Në fakt, për të folur për të çështje, do të kemi në një lidhje Skype Geri Ballon, e cila është aktiviste e diasporës. Geri, përshëndetje. Përshëndetje. Geri, kënaqësi përsëri. Edhe herën e parë ju kishim në studio, tashmë duke qenë se ju e ndani jetën midis Shqipërisë dhe Italisë ose midis Tiranës dhe Romës, tashmë do duhet jemi në lidhje Skype. Po, do bëjmë më të mirën edhe në lidhje Skype. Nuk diskutohet. Geri, si e përjetuat vizitën e kryeministit Rama gjatë ditës djeshme në Itali? Dhe çfarë emocioni patët si shqiptar dhe si qytetare, edhe duke qenë se e ndani jetën dhe në Itali, por dhe në Shqipëri, por gjithashtu duke qenë se vinte kryeministri i Shqipërisë? Po, diaspora jonë këtu, komuniteti shqiptar i Italisë, se priti në mënyrë pozitive, sepse duhet thonë që është hera e parë që një kre i qeverisë shqiptare vjen një takim të posaçëm me diasporën, me komunitetin, organizohet pra një event, ta quajmë event sepse kishim këngëtar, pra ishte një show i vërtet, ku përveç kryeministrit ishin edhe ato, të themi, emrat, ndër emrat më të njohur të muzikës pop shqiptare, kështu që një event i ndërtuar posaçërisht për të vënë në qendër diasporën, dhe në këtë kuadër u arrit ky qëllim. Në këtë kuadër pati momente emocionale të mëdha, sidomos për shembull kur u shfaqën imazhet e momenteve të emigracionit, momenteve tanieve që mbrinin në Itali në fillim vitet 90, momentet e lidhura me tragjedinë e mbytjes së Katëriradës dhe pastaj një, të themi, një ecje në kohë dhe një spot i Shqipërisë së ditëve të sotme me italianët që tashmë vinë për të pushuar në Shqipëri etj. Kështu që këto ishin patjetër, ky ishte momenti më emocionues i fillimit që thash, patjetër që në atë vend aty kishte të pranishëm persona që kishin qenë te ato anijet, kështu që i shikonin pastaj të emocionuar, të beqar, të prekur. Dhe më pas edhe fjalimi i kryeministrit të cepu të gjithë këto elemente të historisë diasporës së re të shqiptarëve këtu në Itali. Nëse shikojmë një moment të paktën çfarë kam ditur kur unë hapa sapi, për shembull, shumë prej qytetarëve, edhe vetë kryeministri Rama e preku, ishte marrëveshja e pensioneve, por dhe ju keni pasur një rol, edhe pse mediatikisht shumë pak e keni promovuar dhe e keni marketuar, por keni pasur një rol shumë të rëndësishëm në krijimin e hallkave dhe në bashkëpunimin që duhet kishin hallkat apo institucionet italiane me ato shqiptare. Ishte një gëzim shumë i madh, shumë prej qytetarëve thoshin që arritë marrëveshjen e pensioneve. Si e patë të gjë? Po, tani, e para përsa i përket promovimit, është e qartë që përveç faktit që kur je shumë i fokusuar te puna e ndërtimi i një rruge të vështirë, pjesa më e madhe e cilës ndërtohet prapa kuintave, jo duke u shfaqur mediatikisht. Pastaj ajo pjesë që shfaq është një pjesë pak më e vogël natyrisht, po edhe patjetër instrumentet tona si komunitet nuk janë instrumentet e një kryeministri që ka atë detyrë për 10 vitesh dhe ka ndërtuar te pjesa mediatike një nga elementët kryesor të suksesit të tij politik, kështu që është normale që nuk do jetë njësoj. Megjithatë, u prek ky element edhe në fjalimin e kryeministrit dhe këtu më duhet të saktësoj diçka se me sa duket nuk ja kishin dhënë informacionin e saktë, sepse ai përmendi që përfitojnë nga marrëveshja e pensioneve 420.000 shqiptarë të Italisë, ndërkohë që nuk janë vetëm aq, përfitojnë
potencialisht të gjithë shqiptarët e Italisë që kanë punuar ose do punojnë në të ardhmen në dy vendet. Pra jo vetëm ata që kanë vetëm shtetësi shqiptare, që janë 420.000, po edhe 200 e kusur mijë të tjerë, të cilët kanë dhe shtetësi italiane, sepse vetëm marrja shtetësisë italiane nuk i jep të drejtën e përfitimit të pensionit, është vetëm marrveshja që i jep këtë të drejtë. Kështu që kryeministri në këtë pikë nuk u shpreh sakt. Për sa i përket edhe faktit që nënvizoi kontributin e kryeministrës Meloni për marrveshën, pa tjetër që ky kontribut ka qenë me kuptimin që ajo në një farë momenti ndaloi së penguari arritjen finalizimin e marrveshës, pra mbajti pezull një vjeçarin e parë të mandatit të saj si kryeministre dhe më pas vendosi që ta firmos. Por përsa i përket punës pararense, si dhe të themi lëvrimit të fondit për realizimin, i përket një punë parlamentare që është bërë më përpara kryeministres Meloni, kështu që për ta plotësuar informacionin, besoj se edhe kjo është rëndësishme për t'u thënë. Dhe jemi të gjithë shumë të lumtur që arrit deri këtu, por ama ende nuk është ratifikuar nga Parlamenti Italian. Pra kemi bërë gjithë pjesën e themi promocionit, por ratifikimi ende nuk është bërë. Ndaj dhe unë këto javët në vijim do kem takime me kryetarët e dy komisioneve të jashtme të Parlamentit Italian për të nxitur procesin e ratifikimit. Fakt, që se qëndrojmë Gjeri, në një moment kryeministri Rama përmendi ndër të tjera dhe Umberto Bosin, përmendi djalin e vetë që erdhi mori diplomën te Kristali, cile ishte qëllimi i këti mesajji që përdori kryeministri Rama, si e patë? Atëherë, si e pash, tani, kryeministri Rama përdori këtë themun, këtë element, sepse ka qënë një nga momentet politike më të vështira për komunitetin shqiptar, ku partia e Umberto Bosit ka pasur një nga shtysat e rritjes në numër votuesish, ka qenë fakti se përdorte emigracionin e shqiptarve si një element për të friksuar opinionin publik italian, duke thënë që me arritjen time këta njerëz nuk do vinë më, pra nëse unë vin pushtet dhe nëse votoni mua do pengoj ardhen e shqiptarve, dhe deri dhe ta deklarata të forta që ka bërë Bosi, dhe besoj se natyrisht për kryeministrin natyrisht ai duhet përmendur si një element negativ i gjithë themi asaj që ka qenë rrugtimi jon integrimit këtu, por është edhe shumë e thjeshtë e mund që të përmendet një personazh që tashmë është jashtë jetës politike prej vitesh dhe i përket historisë së politike italiane. Ndërkohë që kemi edhe të tjerë që mund përmenden që janë negativ, unë për shembull partia e Giorgia Melonit, kur ne çuam në Parlamentin Italian amendamentin që lëvroi fondin e marrëveshjes pensioneve, e vetmja parti që votoi kundër është partia pikërisht e Melonit dhe nuk e mbështeti këtë amendament të senatorit Nanicini që arriti të lëvroi fondin e pensioneve. Kështu që përdoren dhe gjuha simbolike për të fshirë ndonjëherë dhe ato që realisht kush janë njerëzit që po e kundërshtojnë, por edhe për shkak të pozitave politike që janë këto momente edhe në Itali. Patjetër. Për shkak të ekuilibrave që duan ruajtur në momentin kur njerëzit janë në pushtet dhe që ndoshta mbas disa vitesh ca të vërteta që nuk thuhen tani mund të thuhen, si për shembull kjo e Bosit. Në qoftë se qëndrojmë në këtë zhvillim, duket se në një moment kryeministri Rama tha ndër të tjera, në qoftë se ju shikoi në sy italianët, thuaj çe qualcosa. Qëndron kjo trysni nga populli italian se të paktën apo nga shoqëria italiane ndaj emigrantëve shqiptar? Ju vetë jetoni aty, keni dhe kontakte, e keni ndirë ndonjëherë këtë gjë? Tani, e para nuk mund të flitet në plan shoqërie, sepse përgjithsohet, dhe gjithmonë kur përgjithsojmë te përgabojmë. Pa tjetër që ka individ të caktuar që kanë pasur në të kaluarën shumë më tepër se sot, po dhe sot mund të kenë diçka për të thënë për faktin që dikush është shqiptar, por duhet thënë që kemi 30 vjet që ne ja kthejmë, do me thënë nuk është sot momenti që morëm një shtys për të përgjigjur, për të thënë atë tonën, do me thënë për të dhe të gjitha ato elemente që përmendi kryeministri, lidhjet e hershme, historike, kulturore, mes dy brigjeve, mes dy popujve, janë pikrish këto element që ne si komunitet kemi thënë këto 30 vitet e fundit, karshi miqve ton italian, pikrish
për të rindërtuar ato lidhje që u shkëputën gjatë regjimit të gjatë dhe që na izoloi komplet. Dhe që efektivisht ka të drejtë kur thot që ishte humbur memoria tek italianët për gjitha lidhjet e hershme që ne mbanim gjallë në mënyrën tonë, por ne i kemi rishfaqur, kemi 30 vjet që i përmendim, që ndërtojmë shumë evente kulturore, edhe për shembull evente me ata që janë këngëtarët pop shqiptar, të gjithë kanë qenë nëpër evente të komuniteteve shqiptare të Italisë. Të gjithë kanë qenë pjesë e nismave tona për festën e flamurit apo për aktivitete të tjera. Kemi bërë aktivitete kulturore të gjitha llojeve, që nga ato më tradicionale tek ato më bashkohore, duke përfshirë artistë, duke përfshirë të gjithë ata që donin të bëheshin bashkë, edhe gjithë italianët që janë bërë pjesë e sforcës tonë për të ringjallur këto lidhje. Në fakt, Gerin, nëse qëndrojmë në këto zhvillime, duket se tashmë kryeministri Rama pas vizitës së Athinës që pati nota më nacionaliste, do të thoja, dhe shpesh dhe diskursi për shkak të konteksteve politik, erdhi dhe në vizitën në Itali. Ju vetë mund të bëni do një diferencë midis këtyre dy takimeve, apo çfarë pati ju ndryshe, sepse ajo që pas sytë e mi ishin që në Greqi nuk ishin flamur grek, kurse në takimin në Itali kishin flamur shqiptar dhe flamur italian. Po, atëherë, ajo që vëreu, do të thon, pak elemente që mund të përmend këtu është fakti e parë njëherë që marrëdhëniet të Shqipërisë dhe Greqisë, me marrëdhëniet Shqipëri-Itali janë në momente komplet të ndryshme të tyre, janë në, të themi, niveli marrëdhënieve, problematikat që ka apo nuk ka janë të ndryshme. Dhe ju thoni me të drejtë që kishte nota nacionaliste të theksuara, më tepër unë do thosha edhe që kishte më shumë kuptim prania e një kreu të qeverisë shqiptare në Athinë, në thelb si një person që thotë që jam krah e komunitetit këtu dhe unë, dhe problematikat që ende janë të hapura, jam edhe unë krah tyre për t'i përballur, sepse atje ende ka problematika më të theksuara se ato që janë në Itali, dhe ai përmendi disa herë edhe atë themi çështjet dypalshe, pra mes dy shtetit, mes dy qeverive, ku disa herë është pjesë komuniteti, disa herë nuk është pjesë komuniteti, disa herë janë pjesë minoritare në Shqipëri. Pra ishte konteksti, ishte vërtet ndryshe, dhe duhet të thënë që edhe në fjalimin Itali u përmend Greqia, aty ku u tha që ndrimi i emrave ka qenë i forcuar në Greqi, ndërkohë që në Itali ka qenë më tepër për të themi të përmirësuar pak procesin e integrimit, për ta lehtësuar e kështu me radhë. Kështu që po, ka pasur vërtet shumë diferenca në këto dy diskutime, dhe kjo pasqyrohet edhe te mediatikisht. Për shembull, mediat italiane sot nuk kanë ndonjë element të themi, nuk komentojnë me nota. Si u pasqyrua në mediat italiane? U pasqyrua si një thjesht si një rrëfim i një eventi, duke thënë që kryeministri i Shqipërisë është duke bërë një tur nëpër vendet me më shumë prani shqiptarësh, dhe që ka qenë në Milano dhe që ka pasur pjesëmarrje të madhe, dhe kanë qenë këngëtar pop. Domethënë është thjesht një tregim, nuk ka rrëfim, është rrëfim. Është rrëfim, e vetmja not, po dhe ajo është rrëfim, është kur thonë që kritikon Umberto Bossin. Domethënë kjo titujt këtë thon si elementin, si ka kritikuar Umberto Bossin duke folur për politikat e tij kundër shqiptarëve në kohën kur ka qenë në politikan akoma në detyrë, themi. Ishte edhe një ngjarje e cila në fakt kaloi në heshtje, por një banderol që u shfaq dua të votoj, më pas u trojsh, si e pat këtë? Në fakt dua të ju pyes më shumë që sa është dëshira e shqiptarëve të diasporës për të votuar, për shembull me komunitetet që ju jetoni. Po, dëshira e shqiptarëve diasporës ka qenë dhe vazhdon të jetë e madhe për të votuar, dhe sot që flasim është gjithmonë më pak e justifikuar mos veprimi nga ana e politikës shqiptare. Dhe në këtë kuadër, edhe kryeministri në detyrë që ka më shumë se 10 vjet që është kryeministër, në fakt nuk ka dhënë një përgjigje konkrete për këtë. Dhe të themi, komuniteti priste ndoshta më shumë diçka praktike, përveç atyre që u thanë që
me knaqën pa tjetër komunitetin shqiptar këtu, me gjithse në njëherë tinglon pak edhe si për të buzëqeshur kur dikush vjen dhe të thot arritjet e tua, dhe me thënë i numëron sa persona jeni, sa si përmarje keni, qëfar keni arritur, dhe naturisht është diçka që ne kemi ndërtuar, që dikush na e thot është mirë, ta njohë këtë si një arritje është po ashtu mirë, dhe pas ta ja ma presim që të bëja të që ka në dorë për të andimuar për shumbull edhe këthimin me strumentet posaqme, për investime, apo për formulat të ndryshme, po edhe votën. Dhe kjo është shumë e rëndësishme, sepse ne po presim të dim se si mund të votojmë, se dëshira është shumë e madhe për të votuar, për kontribuar, dhe për të shprehur kandidat nga diaspora gjithashtu, që do ishte një vlerë shtuar. Geri, edhe një pyetje të fundit, në fakt ju bët një nisëm për pensionet, që rezultoj të jetë e sukseshme. Do të ketë një nisëm për votën e diasporës, apo do na i tregoni një moment dytë? Nisma ka disa për votën e diasporës, të cilave unë gjithmonë janë bashkuar, janë nga subjekte të ndryshme, formula të ndryshme, nuk ka rëndësi shumë kjo, përsa ko ka rëndësi që jemi të gjithë bashkë te fakti i të kërkuarit të drejtës votës. Natyrisht që një sforcë e shtuar është e nevojshme, dhe kështu që pa tjetër që në të ardhmen e afërme do mund të flasim përsëri për këtë temë, duke shpresuar që diçka konkrete do vi dhe që do shtohet presioni nga ana jon që diçka konkrete të realizohet. Geri, ju falenderoj për kohën tuaj dhe për këtë intervist. Faleminderit ju. Të dashur miq, duke ju rikujtuar të bëni subscribe Dritare Televizion, duke ju rikujtuar të shpërndani sa më shumë, nga unë Ermal Peçi, miru pafshim.